Studentët janë përgjigjur negativisht fushatës së Ministrisë së Shëndetësisë për vaksinim masiv të rinjve. Në të gjitha fakultetet e Tiranës, nxënësit kanë refuzuar të bëjnë injeksionin. E njëjta situatë u pa edhe në Universitetin e Korçës. Ne ndodhemi në njërën prej qendrave të vaksinimit të Universitetit të Korçës. Në këto momente, ora shënon 10:20. Në të dy qendrat e vaksinimit të këtij universiteti, asnjë student nuk është paraqitur për të marrë qoftë edhe dozën e parë të vaksinës. Interesi i pakët pranohet edhe nga punonjësit e Njësisë Vendore të Kujdesit Shëndetësor në Korçë. Jemi në pritje. Shpresojmë që të vinë, në ditën e vjetër, që ndoshta është fillimi. Njoftimi është bërë. Vetë studentët kanë qëndrime të ndryshme për sa i takon vaksinimit. Ju jeni studentët? Po. A jeni vaksinuar? Ja, nuk jam vaksinuar. Do vaksinuar? Nuk e di. Jeni vaksinuar? Po. Jeni vaksinuar? Po, jam vaksinuar. I keni marrë të dy dozat? Të dy dozat, prendën e bera dozën e ditë. Studentët e tjerë, a keni informacion? Rrethin tim shoqëror, po. Jam vaksinuar. Edhe në Universitetin e Elbasanit, pjesëmarrja e studentëve në qendrat e vaksinimit ishte shumë e pakët. Dhe ata pak të rinj që e morën dozën, thanë se u detyruan për të mos humbur orët e mësimit. Edhe me dëshirë po dhe nga kushtet, se nuk është se kishim shumë qef që ta bënim. Është doza e parë që do bëni? Po, doza e parë. Se duhet vaksinohemi, për të mirën tonë është. Më pëlqeu fare si vendim, por isha detyruar që ta bëre. E bëra me dëshirë, përndej. Refuzim kishte edhe në Universitetin e Vlorës, Durrësit dhe Shkodrës. Sipas skenarit paraprak, të gjitha universitetet po përgatiten për zhvillimin e mësimit në auditor, por edhe online. Ndërkohë nuk ka një shifër eksakte se sa është numri i studentëve që kanë kryer injeksionin.